Ministri i Punëve të Brendshme Gjelal Sveçla e deklaroi ashtu siç tha kolegu Gjoci se është informuar zyrtarisht për flet arrestin ndërkombëtar ndaj komandantit të njësisë speciale Besar Tahmeti. Ministri i Punëve të Brendshme Sveçla deklaroi se është njoftuar zyrtarisht për flet arrestin ndërkombëtar ndaj komandantit të njësisë speciale. Ditëve të fundit është raportuar se Rusia ka lëshuar flet arreste ndërkombëtare për disa zyrtar të njësisë elit të policisë së Kosovës. Sveçla ka thënë se nga Rusia nuk pritet asgjë e mirë, por siç është shprehur ai, kjo nuk është një breng asetia dhe as e Ahmetit, pra nuk është një problem i tyre. Prej Rusisë nuk pritet asgjë e mirë. Besarti është mirë, e dim, e kemi informatën zyrtare, por nuk është as brenga e imja e as e Besartit, ka deklaruar Sveçla. Me lëshimin e këtij urdhër arresti, Rusia ka kërkuar nga këta zyrtar policor kosovar të futen në listën e kërkimit të Interpolit.